Mos hajdeni Siç më erdhi mua Benita sot që donte të fliste. Jo, faleminderit, s'dua të flas. Unë me Benitën nuk flas më, as me Bian. Na ndodh një bisedim kështu normal i thjesht kur ka një debat, një bashkëbisedim. Ama që t'ju qëndroj pranë si ju kam qëndru, fjala se me i toleru pak si janë mosha të reja, nuk e bëj dot më. Do i ndihmoj kur të jenë mërzitme, patjetër që po. Ama vetë më nuk rri aq afër sa kam qëndru me ato të Jo, dyja. ta përmenda për të thënë që ti nganjëherë ngre zërin dhe flet me aq pathos, me aq pasion për ca gjëra koti që edhe shumë herë s'kan lidhje fare me ty. Hygerta. Dhe dje u çove, u fute te lavanderia, ha, ha, i, i, tu qesh. Faleminderit që ma the, po une kam qenë përgjumsh në atë moment, unë nuk e di se ça është bë. Pasha Zot, dhe sot nuk ma ka përmend Beni fare atë muhabet, dhe nuk e dija, tani që ma thu ti, truri im po e rikujton pak situatën, po më kujtohen fjalët. Nuk e di, Alba, kësi sene, une nuk jam mësu, as mu përla, as kësi sene nuk bëj unë. S'janë veprime që bëhen këto të gjona. Për shembull, kur ndodh një diçka, qaj une nuk jam tip që kom qef mu përla, bla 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 me bu kësi sene. Se këto qikat janë të reja edhe kjo Benita edhe... Prandaj unë jua kam shty atyre gjithmonë. Hajde hajgare, naj fjala, me din kështu? S'ishte hajgare, me bo ishte me vetëdije. E kena, unë e ty me stiqin e që si sene, a po kupton? Ama kësi gjona serioze, kështu s'bën mu ngucën mes veti, qikat se... Qikat është shumë keq. Unë prandaj kam toleru se kam thënë mos duk, edin të reja bre më të vogla. Hajt me i përkrah pak se kanë presionin e kamerave, janë më të reja, unë pak më e madhe, i kuptoj pak më ndryshe, i përballoj pak më ndryshe. Na duhet me përkrah njona tjetrën, a është ashtu? Bashkimi është fuqi, zemër, menoj unë. Do të me përkrah, me ecë përpara. Hajde, aty këtu naj fjalë ndrojnë, ase s'ki qare pa e pas një debat edhe me robt e shpis për lash, e bo është lëmë. Ama jo me bo hakmarrje, tendenca, jo me sene t'rona. Shumë keq. I teprun këta, i vazhdu... Bia nisi me tendenca me hakmarrje me intriga, edhe me Bian e bëra stop, se dhe Bia një dite... Të bëri intriga Bia tani, se futë jo. me Bian e bëre gabimin vetë. Shika, një dite Bia më erdhi me labin, me tenxhere dhe me ujë ata të po, dy. E pash. Dhe unë atë ditë isha e smurme, kisha kokë dhimbje, kisha vjellje, një orë... Jo, akoma, me alme nuk e për si sene që i bujnë, unë nuk e kam problem. Po kjo hajgare me tenxhere, me sene, a po kupton? Bravo, aty s'kam reaguar dhe po, unë. As nuk reagoj, nuk kam reaguar. As kur nuk e dhëm. Kur tjetra po është në kokërr të gjumit, dhe ti vete i hedh vlup ujin, po. u tremb, thot. Siç kam menduar. Unë i thash, mosni se jam smur. U çua rrëshkiti. Nja 10 herë i thash. Mosni se jam smur, e din? Pra, ma hoqi po, pra, jorganin, ma hoqi batanijen. Je larg. Unë i them mosni se jam smur, sa ja thash ma hoqën edhe jorganin edhe batanijen. Të paktën bëj lojra që i ke, po mos ma hiqi jorganin. Se isha smur. Edhe jua bëra me dije. Edhe zëri im ishte kështu, si gjysë zëri. S'ka gjë, le ta bëjnë. Nese, unë nuk është se po them që duhet reagoje patjetër, unë nuk reagova as s'ishte se doja të mbroja ty personalisht. Fenomenin. Fenomeni dhe veprimi mu duk Normalisht fenomenin do reagojmë. Ose ndoshta s'është fjala e duhur bullizëm, po që është të luash edhe të ngacmosh një njeri që është në një gjendje vulnerabël, është në gjumë. Edhe Bia që ma hoqi jorganin me çarçafin. Zgjuar i thash, merre legenin, merja. Po. Është kjo loja që do ti. Merre, bëje, po është zgjuar. Gjumë, tjetri mund t'jetë, ku të qenë, ça, ça, ça gjendje është. Edhe Bia kur ma bëri? Në çfarë gjendje, qysh po menon në çfarë gjendje është? Andre Kur je në gjumë, po. Po. je, nuk je në gjendje koshente, të po. ndërgjegjshme. Po nejse de, unë e po thom, me ardhë edhe mu konë gjumë, me të bo naj qështu, naj diçka. Ba, ba, bu, ba, ba, bum, okej, në rregull. Në rregull. Jo, uj. Se bi edhe vetë alarmi Po ja kishin bërë kokën qull, moj. Se nuk e kishin lag. Nuk ishte lagje. Kjo u lagë gjitha. Spërkatje që i themi ne. Unë menova që i kanë qitë ujin. Ja kanë hedh ujin e kishin bërë kokën qull, moj. Kjo gjysma u bë ujë, fare. Rrobat e mia, koka ime, flokët e mia, gjitha. Qull, moj. Edhe Bia kur e bëri, tha, e bëra për atë që këndoje, që na nxore gjumin, ndërkohë që ishte alarmi i vllait madh. Ba, bam, tjetër gjë është shpert. Ti je në gjumë, je në gjendje të brishtë, nuk je, je si në makinë. Mhm. Kush e ha më shumë në një aksident? Pasagjeri se është në gjendje të lirë, kurse ai që po i jep makinës, up, mblidhet. Mblidhet, po. Kur je në gjumë dhe të vjen një shakull uji, nuk i dihet se si reagon. Ose ça efekti mund të kesh. Se si e ndërgjegjshme. Je zgjuar, plase. Nena, pa lidhje këto sene, që po thu Hygerta, që janë ardhë e kanë lagë me ujë. Me ujë lagëm edhe na nëpër shpia, bojna këqësi sene. Për shaka. Nashta ka mujt me pas Benita, Benita e ka bo. Po. Ka mujt me pas për hajgare, jo për për Jo, më shpirt se ma tha. Kjo dëgjoj fjalët, për Ma tha, moj. Se unë debatova për këtë punë dhe më tha, më erdh, më tha dele, ku e dëgjove ti? I thash se isha unë aty edhe shkurta më duke. E dëgjova tha se ishte dera hapur. Unë thash dele të sistemit, koncepti figurativ fjalës. Mua të më thot dele, ajo tha e bëra me vetëdije dhe isha unë, tha ishte ideja ime dhe erdhi Labinoti nga mrapa për Rexhën. Se ishin të dy. E që me bo tash, tash shto janë të bo, që si sa Dhe jo se ishin dritat hapur, po të kishin qenë dritat fikur, po, po ishin dritat po. hapur, s'duhet të flinte gjumë. Justifikim është ky? Në seanca gjëra kanë ca limite gjëra. Pra se unë fle gjatë ditës. edhe me lojrat, qoftë se ti e koncepton lojën kështu. Jam shumë dakord edhe me lojrat, bëj. Po janë ca gjëra që nuk nuk shkelen. Edhe në rast se flem gjatë ditës, është vllai i madh që na dënon, nuk është pjesë e tjetrit. Po donte të justifikonte veprimin po pra, kuptohet. Ama ja siç thotë edhe Fjolla, femra femrës, duhet me i qenë pranë, duhet me përkrah akoma më shumë, e din? Si njeriu njeriu, po sidomos po, femra femrës. Rregull është ajo krejt. Moj zemër, më fal një sekondë, më fal që të ndërpres, se më përmendi fakti, më përmendi fakti që ti ke ardhur më ke bërtitur në vesh. Rregull? Kur të ka bërtit kjo në vesh? Kjo, ma ka çarë daullën e veshit, dy herë këtej një herë këtej, po nese, s'ka rëndësi. Po, i thash, dhe ça i bëra unë Albës? Vajta i bëra ndonjë veprim këtij lloji? Jo, fare hakmarrëse. Ti tani të tha dele vete... Veç edhe të pi bën do sene. Jo, dele sistemi. Edhe ti Alba i bën, i bën, mo, i bën. I pi bën. Dhe unë nuk kam mbrojt këtë dje. Ama unë gjuhë s'i kam bën një gjë. Unë kam mbrojt, në kuptimin që nuk e konceptoj do të bëhet ky lloj veprimi. Kam dënuar veprimin. Nuk e kom pa që i ka bo dikujna diçka. Me sa drejt. Unë kam she, kam këndu kur kanë qenë gjumë, ama nuk i kam zgju nga gjumi kështu. Nuk jam prek kur ka qenë njeriu në gjumë. Kam knu kur ka lëshu vllai i madh alarmin, ama jo në drita të fikme. Jo, drita s'kanë qenë të fikura atje, kanë qenë ndezura kur ke qenë ti në gjumë. Them unë kur e kam bërë, ah, që kam knu, nuk kanë qenë dritat e fikme, Kanë qenë të ndezme dhe vllai i madh këngët e veta. Moj dhe ti, më fal për shprehjen, e ke bërë mutin mullar. Më fal që po e prish gojën. E ke bërë mutin mullar. Jam shumë dakord për këtë, por prap janë ca gjëra që kanë limit. Mi më unë bëj ndonjë gjë kështu një herë një javë. Jo, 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 jo me lojën e vet, o jo Gerta. Kjo u hi me lojën e vet, qysh e ka tripin e vet, edhe që ato e bën. Mi më më, patjetër. Shife, unë ndonjë budallik bëj vetëm një herë një javë. Shembull, do knoj kur fleni. Zhvendosa make-upet për një periudhë kohës shpi. Zhvendosa peshkirat për një periudhë kohës shpi. E din, ama jo t'jua fsheh ushqimin që mos keni që të hani, ose jo t'jua hedh po, ushqimin në tualete. Po lugë, po peshqirat, moj, nuk laheshim dot, moj. Nuk laheshim dot, me s'kishim ça fshiheshim. Që të gatunte, që të gatunte prapë se prapë diçka, kupton? Po lëre se edhe kjo ka bërë budalliqe plot, po të paktën nuk ka shku në këto lloj Nuk kam shku në limite. Po, e kum vrejt, e kum vrejt, këto e kum vrejt. Nuk prekem unë limit. Këta tani preken edhe te pjesa shpirtnore, te pjesa e hisës konsumit. Jo, te pjesa po. shpirtërore nuk është zban. Nuk po me prek, se unë nuk të preki ty te pjesa po, shpirtërore. Po, asu s'mund të prek, e din? Edhe po. unë e di me fol fjalë. Po. Shumë trona, e ty, e ty, e krejt dhe qëto. Po. Secilës juve femnave. Edhe jau gjoj menjëherë. Menjëherë jau gjoj. Po. Jau gjoj tak, tak. Po nuk e bëj. Se nuk jam e ligë, nuk e kam shpirtin e ligë unë, se nuk du. As unë nuk du të merrem me ofendime. As njeriu, as sidomos femra femrës. Dhe unë në çdo gjë, edhe në çdo debat që kam bërë me Benitën, di dhe po. unë të them fjalë dhe të godas, dhe të ofendoj, dhe të fyej, dhe të lëndoj. Po. Se gojën për bukë nuk e kam. Po. Për Por ama unë zgjedh çfarë them dhe çfarë nxjerr prej goje. E kam këtë vetëdije.